Në një vjetorin e marveshjes së orit mes Kosovës dhe Serbis me ndërmjetësimin e BE-s, kreu i diplomacisë evropiane, Josep Borrell, tha se Kosova dhe Serbia duhet të filloj një epok të re evropiane. Borrell ju bëri thirje të dy palëve të japin fund krizave e tensioneve. Vitin e kaluar, më 18 mars, Kosova dhe Serbia u pajtua në orë të Maqedonisë së Veriut me aneksin e zbatimit të marveshjes për normalizimin e mardhënjeve, por si pas Josep Borrell, zbatimi deri tani ka qenë i kufizuar. BE-ri kujtoi vazhdimisht se marveshja është e detyrueshme në tërsinë e saj si pas ligjit ndërkombëtar, prandaj çdo mungesë zbatimi, jo vetëm që rrezikon integrimin evropian të palëve, por dëmton edhe reputacionin e tyre si partner të besueshëm. Është koha e fundit që edhe Kosova edhe Serbia të thyen rrethin e tanishëm vicios të krizave dhe tensioneve dhe të kalojnë në një epokë të re evropiane. Marveshja ofron një të ardhme më të mirë për qytetarët e Kosovës dhe Serbisë dhe të gjithë rajonit, shkroi Borrell. Në shkurt të vitit 2023 në Bruksel dhe më 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut, Kosova dhe Serbia u pajtuan për një marrëveshje normalizimi. Kjo marrëveshje nuk parashë njëje të ndërsjellë, por kërkon marrëdhënie të mira fqinjësore, ku përfshihen njëja e dokumenteve dhe simboleve dhe respektimi sovranitetit dhe tërësisë toksore të dy vendeve. Po ashtu, marrëveshja parashë që palët të mos e pengojnë njëra tjetrën në proceset integruese dhe përmbushjen e të gjitha marrëveshjeve të arritura më parë.